Se nuk jam unë kontra Lumir Avdugjikut, ai s'ka një aty çka me bu. Ai boll po mundohet, ai ka mrena strukturat, i ka të veta, i ka kundër ti. Kena të ja bo rrafsha, kena mas shpinës të ja bo të në zezat. Mi, E por ata kse këtë përparim Romën, ky si parashutist ka orë pi Anglijës, ky unë besoj ky që mundet me bo diçka në LDK, bile më ngumu ky nuk hin as nuk merr pjesë, ky nuk është as hala as antari LDK-s për me marr pjesë i LDK-sh. Aty LDK-sh do të më konë dikush njeri që i ka kry një farë babe, bab, gjithë që konë LDK, jo marrë parashutist në LDK, që së konë kur në LDK. Po, mirë, faleminderit. Orza, Ju përshëndes Kanal 10, Edhe ne jeni ty. më të mirit Kosovës. Shumë faleminderit. Hajde, çdo të mira, Tung, ciao. Tung. Tha se si Përparim Rama, jo, parashutist e quajti ashtu. I ka me njerë me pa mos ka ndonjë reagim nga Përparim Rama, por jo, nuk shoh diçka.